Faleminderit të gjithë qytetarëve shqiptar që zgjodhën ndryshimin. Kjo është një fitore e qartë për popullin shqiptar, është një fitore e qartë për Aleancën për ndryshim. Vullneti i popullit është në kutitë e votimit. Unë kam besim të plotë se numëruesit dhe komisionerët do ta përmbyllin këtë proces me përgjegjësi, me durim dhe sipas ligjit. Dhe siç kam thënë në fillim të fushatës, në fund të procesit, Shqipëria fiton. Bravo!